Legjanët e Beslidhis nuk kanë shkuar më shumë se barazim pa gola në ndeshjen e luajtur dje në Lezhë përballë Kaseotit. Të parët ishin krutanët që e dhanë sinjalin për gol, duke u futur rrezikshëm në zonën legjiane, por që ishte mbrojtja që i pengoi. Më pas Beslidhja merr veten dhe hidhet në sulm, por pa arritur të shënojë dhe pjesa e parë e lojës mbyllet me rezultatin 0-0. Fraksioni i dytë nisi egër për të dyja skuadrat, të cilat rrezikuan disa herë portën e njëra tjetrës. Pavarësisht shumë rasteve, asnjëra skuadër nuk arriti të shënojë dhe gjithë takimi u mbyll në barazim pa gola. Ja bëmë ismetin për me fitu ndeshën, fati s'kemi ne, me gjithë atë e anë që ishte një javë pozitive, distancën ne kena rritë për 7 pik, një ndeshe ma pak, me fjallë, sepse u eliminu një ndeshe. Ne do t'i bëjmë ismetin çdo ndeshe, sepse normalisht nuk t'u kena orë me merit, si që keni pojur nga ndeshe, ne kena diftu futbol, edhe sa diftu me futbol, edhe me ardhi mirë që Beslidhja luftoi shumë për këtë pik, sepse nuk e ka leja si e gjysën e fushës. Edhe shpresoj që ti ndihmojnë pak për vazhdimsin. Kriju me disa raste se mund të shkoshin ekipin e Kaseotit. Pjesë ditë u të rojë që i vije më mrapa skuadrës se që duhet. Të pa dhe kualitetet si kuadrë ekipi kryjës, të është në vend parë. Edhe sigur e lujti si e ndrojtun, ta ka që më skuadrë. Marim neshet me rrasë, se ka me qa pa, atë presionin e hoqë për 5 ndarë nga 5 e parë e dytën, tani të shofim, të lozim, ka njëse një pik lojë. Pretendojmë ne i kapim, kundësarve, në aja falcë. Me këtë barazim, Lezhjanët i humbin një herë mirë shpresat për superiore, ndërsa Kaseoti po vion rrugëtimin drejt ligës së parë.